Fantucci, ka disa dosje, është famos ka disa dosje në prokurori, në prokurorinë e partisë. Por, në qofë se i duket, se porëndohet, e ftoj të vijë këtu, në këtë shesh, ta zgjedh ditën, dhe ju të gjithë burra e gra aty, bashkë me Hilcurin, të nxjerrin xhepat, të tregojnë çdo gjë, çdo qindark që kanë, cila është origjina e tyre, çfarë do bëjnë për ju. Po Frantuçi nuk vjen. Nuk vjen. Nuk vjen se nuk e lënë Dirama e para. Sepse po të dalë Frani me Hilen këtu, detyrohet të dalë dhaj me Sali Berishën. Dhe po të dalaj me Sali Berishën, i themi, hajde njërë të fillojnë pak me pasurit. A ju në sarajet Surrelit, Sali Berisha në një apartament si shumica e qyetarve prej 32 vitesh. A ju me dhjetra tendra në kundërshtim me ligjet, një loj si ky, Frani këtu që edhe në mos i fitofti vlaj, jam nërmjetësori vlaj ato tendrat. Po, se edhe Edi ka bazhanakun famoz. Bazhanaku i Edi, që ta dini ju, fiton absolutisht mbi 100 tendra.